Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, por atë do ta shohim nga një këndvështrim dhe perspektivë krejt ndryshe. I ftuar në emisionin e sotëm është një i ftuar tejet special. Është zoti Charles Kupçan, ish drejtori i çështjeve europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aktualisht profesor në Universitetin e Georgetownit. Zoti Kupçan, ju faleminderit shumë zotëri. Jam shumë i lumtur dhe i privilegjuar të flas me ju për këto çështje. Shumë faleminderit. Është kënaqësi të jem me ju. Zoti Kupçan, teksa përgatitesha për këtë intervistë, kompleksiteti i situatës më solli ndërmend një thënie të famshme të Winston Churchillit, i cili thoshte se Ballkani prodhon më shumë histori se sa mund të konsumoj. Dhe këtu ai fliste për të gjithë Ballkanin, ndërsa ne, gjatë kësaj bisede, do të flasim vetëm për Kosovën dhe Serbinë. Yes, I mean, the Balkans create a lot of headlines and have continued to do so. Po, Ballkani ka krijuar shumë tituj dhe kanë vazhduar kështu pavarësisht se shumë pjesë të tjera të Evropës nuk janë qetësuar, por unë besoj se Ballkani perëndimor po shkon në drejtimin e dur, se Serbia dhe Kosova kanë përpara tyre në udhërrëfyeshin e BE-s drejt normalizimit. Mundësia më e mirë që kanë pasur ndonjëherë për të gjetur rrugën e tyre drejt paqes dhe stabilitetit. Pra ti kryqëzojmë gishtat dhe të shpresojmë për më të mirën. Let's keep our fingers crossed and hope for the best. Kompleksiteti i kësaj situate bëri që një profesor i njohur i problemeve ndërkombëtare të shprehet. Kriza mes Kosovës dhe Serbisë si një dialog i Dostojevskit mbi të drejtën ndërkombëtare, mbi shtetformimin dhe plotësimin shpirtëror. You know, it's an extraordinarily complicated issue in some ways. Po, është një çështje jashtëzakonisht e ndërlikuar në disa mënyra që nga shpërbërja e Jugosllavisë në vitet 90, kur Shtetet e Bashkuara të mbështetura nga aleatët e tjerë të NATO-s vendosën të bëjnë diçka që ata në përgjithësi nuk e bëjnë. Kjo është kompromisi i multietnicitetit. Ne vizatuam kufijt përgjatë vijave etnike. Kjo u bë sepse ata besojnë se kjo ishte mënyra më e mirë për të arritur paqen, për të ndalur përpjekjet e ushtrisë jugosllave për të shtypur dhe vrarë shqiptarët etnik. Por ne po jetojmë me pasojat e këtij vendimi duke u përpjekur të gjejmë një mënyrë për ta mbyllur këtë çështje. But we are living with the consequences of that decision, trying to find a way to bring closure to the issue. Mr. Kupçan, Zoti Kupçan, në këtë studio nga ku po ju flas, pata një intervistë shumë interesante me ish presidentin e Kroacisë, Stipe Mesić. Ai tha se shoqëria serbe nuk e bëri atë që bën gjermanët pas luftës së dytë botërore. Serbët edhe sot e kësaj dite e akuzojnë Miloševićin jo sepse e nisi luftën, por sepse ai nuk e fitoi luftën. You know, I think there's accuracy to that statement in that even though we have Unë mendoj se kjo deklaratë është e saktë dhe pse ne kemi një lloj stabiliteti në rajon, vazhduan të jenë rrëfime armiqësie, tregime të konkurrencës kombëtare dhe komunale që nuk janë sidhur ende. Kjo është një pengesë e rëndësishme sepse ajo që solli paqen në Evropë ishte introspeksioni gjerman, një llogaridhënie e historisë në të cilët gjermanët morën përgjegjësinë për mizoritë që kryen gjatë luftës së dytë botërore. Mendoj se Serbia ende nuk e ka bërë këtë. Bosnia-Hercegovina është ende mbërthyer në një strukturë politike, në të cilën besnikëria politike shkon përgjatë vijave etnike dhe komunale. Duhet të punojmë për të arritur në një pikë ku popujt e ndryshëm të rajonit të ndërmarrin një llogaridhënie më serioze të së kaluarës së tyre. In which political loyalty runs along ethnic and communal lines, we're going to have to work to get to a point in which the various peoples of the region do undertake a more serious accounting of their past. Mr. Kupçan, Zoti Kupçan, jam i sigurt se e njihni marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit që konsiderohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian si e vetmja rrugë që këto dy vende të pajtohen që të ecin përpara. A besoni pra edhe ju se kjo është mënyra për të dalë nga kriza që ka zgjatur kaq shumë? I do believe that it is the way out of the crisis.
I think that the document that the EU has... Unë besoj se kjo është mënyra për të dalë nga kriza, mendoj se dokumenti që BE-ja ka vënë në tavolinë ka potencial të madh. Mendoj se Prishtina dhe Beogradi së paku i kanë pranuar në parim për mbledhjet e atij dokumenti. Tani është koha për të bërë punën e vështirë të zbatimit dhe kjo do të përfshi kompromis dhe vendime të vështira nga të dyja palët. Me sa di unë, asociacioni i komunave serbe në një farë mënyre është pengesa e madhe. Unë mendoj se po përparohet për të zbuluar si do të duket, për të përcaktuar një nivel të vetëqeverisjes për serbët etnik në Kosovë, që është në përputhje me sovranitetin dhe integritetin e Kosovës, por nuk ja kemi arritur ende. Of self-governance for ethnic Serbs in Kosovo that is consistent with the sovereignty and integrity of Kosovo, but we're not there yet. Mr. Kupçan, you mentioned... Zoti Kupçan, ju përmendët rëndësinë, domethënien dhe vlefshmërinë e marrëveshjes së Brukselit. Në shumë takime apo samite, kryeministri i Republikës së Kosovës ka deklaruar hapur se është i gatshëm ta nënshkruajë atë, ndërsa presidenti Vučić, siç e përmendët ju, në parime ka pranuar, por e ka thënë hapur në Serbi, në serbisht, se nuk do ta njohë kurrë pavarësinë e Kosovës dhe kur nuk do ta nënshkruaj këtë dokument. Independence of Kosovo, and he will never ever sign this document. Well, I think what we're looking at here is what in political science is called a two-level game. On the one hand, mendoj se këtu po shohim atë që në shkencat politike quhet lojë me dy nivele. Nga njëra anë, Vučići dhe Kurti po merren me njëri tjetrin si diplomat, si shtetar. Nga ana tjetër, kanë audiencë të brendshme dhe po përdorin kartën e tyre kombëtare për të konsoliduar pushtetin e tyre politik. Këtë se ka bërë vetëm Vučići, mendoj se zoti Kurti ka ndërmarrë hapa gjatë këtij viti që s'kanë qenë të dobishme. Duke shtyrë çështjen e targave dhe kartave të identitetit, takimet me kryetarët e komunave në veri, pavarësisht se janë zgjedhur nga një përqindje e vogël e popullsisë. Ai është ligjërisht i justifikuar ta bëjë, por si jam i sigurt se është veprim i zgjuar sa i përket përparimit të negociatave. Edhe Vučići po luan me audiencën e brendshme, sidomos për zgjedhjet e ardhshme. In these negotiations, and Vučić too, he's playing to his domestic audience, especially in the lead up to upcoming elections. Mr. Kupçan, Zoti Kupçan, siç e përmendët edhe më herët para disa javësh, kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti e pranoi draftin apo versionin e ri të asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe komuniteti ndërkombëtar e duartrokiti si hapi i duhur në drejtimin e duhur. Ndani dhe ju të njëjtin opinion, ju e konsideruat atë pak më herët si një pengesë të madhe. A besoni pra se kjo pengesë, të paktën nga pala shqiptare, nga pala kosovare, ka marrë fund tani? I think it is a major step forward, and given the conversation that's been taking place between Mendoj se është një hap i madh përpara dhe duke patur parasysh bisedën që po zhvillohet mes Kurtit dhe Vučićit dhe shkallën në të cilët ishte asociacioni, me sa di unë, pengesa kryesore është e qartë se kemi kapërcyer një pengesë të madhe. Mendoj se ka ende punë të vështirë sa i përket zbatimit. Mendoj edhe se renditja që ka vendosur Evropa është e dura. Pra, pranojeni marrëveshjen në parim dhe filloni të zbatoni hapin e parë të normalizimit. Por tek e fundit, nëse do të kemi një paqe të qëndrueshme, Serbia duhet ta njohë Kosovën si shtet të pavarur dhe sovran. Vučići mund të thotë tani se s'do ta bëj kurrë, por qoftë Vučići apo kushdo pas tij. Në fund, ky është vendimi që Serbia duhet ta marrë nëse duan të hyjnë në BE dhe ta lëmë pas të kaluarën e përgjakshme. Ultimately, that's the decision that Serbia will have to make if they want to enter the European Union and put behind them what has been a very bloody past. Absolutisht e vërtet, zoti Kupçan. Po lexoja disa citate nga fjalimet apo nga intervistat tuaja në media të ndryshme në Ballkan lidhur me këtë çështje. Në njërin prej tyre ju thoni, ashtu si Gjermania perëndimore dhe lindore, përderisa vendi ishte i ndar, përpara se të antarësohet në Bashkimin Evropian, Serbisë do t'i kërkohet ta njohë Kosovën si shtet të pavarur. Por kjo është në fund të procesit dhe jo ku jemi tani. E besoni akoma këtë fjali tuajën duke qenë se e keni artikuluar disa muaj më përpara? That is the end game, and that in general
when we see peace break out. Po, e besoj, mendoj se kjo është loja e fundit. Në përgjithësi, kur shohim shpërthime paqe të qëndrueshme, kërkon kohë dhe kjo ndodh gradualisht, hap pas hapi. Mendoj se Vučići ndoshta po ndërton gradualisht një konsens politik brenda Serbisë për të marrë këtë vendim të ashpër. Nuk mund ta bëj brenda natës. Prandaj mendoj se po merr një qasje në rritje dhe në fund të fundit, mendoj se ai ka mundësitë më të mira për sukses. And that ultimately it is one that I think has the best chance of success. Mr. Kupçan, you mentioned exactly what you think that Vučić... Zoti Kupçan, ju përmendet saktësisht çfarë mendoni se duhet të bëjë Vučići për të ecur përpara, pra për ta vënë topin të lëviz. Por të gjitha sondazhet e organizuara në Serbi së fundmi tregojnë se Serbia dhe populli serb e refuzojnë pikërisht këtë kompromis bujar. Ata nuk janë të gatshëm ta njohin pavarësinë e Kosovës, qoftë edhe për një antarësim të shpejtë të tyre në Bashkimin Evropian. Pra, a është kjo një përplasje konceptesh, apo Vučić është njeri vërtet shumë i zgjuar që do ta bëjë këtë lëvizje në kohën e duhur? Këtë e them sepse ai po bën krejt të kundërtën për momentin. Well, I think that what we're seeing here is par for the course. And that when adversaries move toward a stable peace... Mendoj se këtu po shohim diçka të pritshme dhe kur kundërshtarët lëvizin drejt një paqeje të qëndrueshme, gjithmonë përballen me kundërshtime të brendshme. Kur presidenti Obama filloi t'u afrojë rusëve, Kubës, Iranit, në Kongres, njerëzit erdhën pas tij me thika dhe i thanë, si mund të flasësh me armikun? Pikërisht kjo po ndodh sot në Serbi, por ajo që kërkohet këtu është udhëheqja. Mendoj se me kalimin e kohës, Vučići, ata që do të vinë pas tij, do të duhet t'ia sqarojnë Serbisë dhe elektoratit serb se rruga e tyre më e mirë për të ardhmen është integrimi në Evropë, se integrimi në Evropë kërkon njohjen e Kosovës. Është koha për të lënë pas të kaluarën tonë dhe për të ecur përpara. Do të duhet kohë, do të duhet udhëheqje, do të duhen kompromise të vështira dhe biseda me elektoratin serb. Por kjo është e pritshme kur shikon në rastet e tjera të rivalitetit të gjatë që kanë përfunduar në paqe. It will take time. It will take leadership. It will take tough compromises and conversations with the Serbian electorate. But that's par for the course when you look at how other cases of long-standing rivalry have ended in peace. Professor Kupçan, basically this... Profesor Kupçan, ky dialog, siç po e diskutojmë, pësoi një frenim të madh për shkak të një sulmi terrorist që ndodhi në Banjsk, në një fshat në veri të Kosovës, ku u vra një polic shqiptar i Kosovës dhe 3 terroristë para-ushtarak, apo mund t'i quajmë ata si të duam. Sa e rëndësishme ishte për ju kjo ngjarje në analizën që ju bëni, lidhur me dialogun mes Kosovës dhe Serbisë? In your analysis regarding the dialogue between Kosovo and Albania and Serbia, sorry. Well, I mean, one of the problems that these kinds of processes of reconciliation face... Një nga problemet më të cilat përballen këtë lloj procesesh të pajtimi është se ka përherë dëmtues. Përherë ka aktorë që duan të ndalojnë vendosjen e paqes, të ndalojnë përparimin e pajtimit. Kështu bëjnë akte dhune, për shembull, për të prishur planet, për të ndaluar përparimin. Mendoj se kjo e shkaktoi dhunën që shpërtheu në veri të Kosovës. Mendoj se ka dhe aktorë të tjerë me interesa të ngjashme. Ishte një moment shumë i rrezikshëm. Dëgjuam se Serbia e mobilizoi ushtrinë. Mund të mendohet se do të kishte shpërthyer një konflikt më i gjerë dhe mendoj se kjo është një nga arsyet që NATO tani po përgatitet të përforcojë praninë e vet në Kosovë për të fituar kohë, për të ruajtur qëndrueshmërinë, për të parandaluar shpërthimin e dhunës komunale. Kjo u jep Kurtit dhe Vučićit hapësirën që ka nevojë për të vijuar me diplomacinë. To buy time, to keep stability, to prevent communal violence from breaking out, and this gives both Kurti and Vučić the breathing room they need to get on with the diplomacy. Mr. Kupçan, the United States... Zoti Kupçan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë deklaruar hapur se janë shumë të interesuar dhe mezi presin një hetim të plotë të asaj që ndodhi në atë fshat të vogël në veri të Kosovës. Në mëngjes pata një intervistë me një politikan serb që tha se qeveria serbe po e fsheh nga publiku dhe po përpiqet ta bëjë publikun të harrojë atë që ndodhi atje, që padyshim nuk është qëndrimi i duhur ose gjëja e duhur që ndodh shpesh në demokracitë e konsoliduara. Which is not the right thing that happens randomly in proper democracies.
Well, I think we need to wait for the facts to come out and not jump to any conclusions. But I do think that it's important to get to the bottom of this, to hold accountable. Mendoj se duhet të presim të dalin faktet dhe të mos nxjerrim përfundime, por ka rëndësi të shkojmë deri në fund, të japim llogari palët që janë përgjegjëse për dhunën dhe mendoj është shenjë shumë e mirë që BE-ja dhe SBA-ja po e nxitin në këtë drejtim. Në një këndvështrim të gjerë, siç e keni parë dhe ju, duan një përfshirje të plotë dhe të qëndrueshme nga qeveria e SBA-s dhe partnerët evropian, në një mënyrë që se kemi parë prej shumë vitesh, sepse SBA-ja dhe Evropa kanë qenë të hutuara nga lufta e 11 shtatorit, nga pushtimi rus i Ukrainës. Mendoj se situata përkeqësuese në Balkan, jo vetëm në Kosovë dhe në Serbi, por edhe në Bosnjë Hercegovinë, Republika Serbe, Dodiku, duke folur për vazhdimësinë dhe faktin që është presidenti i parë i një republike të pavarur serbe, kanë ndezur alarmet. Mendoj se Washingtoni, Brukseli, kryeqytetet evropiane janë përgjigjur me urgjencën e duhur. This has set off alarm bells. And I think Washington and Brussels, European capitals have responded with appropriate urgency. As you describe it, Mr. Siç e përshkruani ju, Zoti Kupçan, në mënyrën si e interpretoni këtë realitet, pas asaj që ndodhi me një sulm terrorist dhe palët që janë të interesuara ta rëndojnë situatën, a e shihni tani dialogun midis Serbisë dhe Kosovës vetëm si një çështje diplomatike dhe politike, apo tashmë është edhe çështje e madhe sigurie, siç e përmendët me të drejtë atë që po ndodh mes Ukrainës dhe Rusisë, atë që po ndodh në Izrael dhe Gaza, si dhe probleme të tjera që po ndodhin nëpër botë? Problems that are happening around the world. There's no question that it is a security issue as well as a political and diplomatic issue. Nuk ka dyshim se është një çështje sigurie, si dhe një çështje politike dhe diplomatike në kuptimin që gjëja e fundit që duan ose njerëzit e Ballkanit ose Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tyre është një luftë tjetër, një raund tjetër gjakderdhjeje në Ballkanin Perëndimor. Kjo është një nga arsyet pse po shihni NATO-n që po zgjohet, që po përgatitet të përforcojë aftësinë për të ruajtur paqen. Mendoj edhe se lufta në Ukrainë dhe agresioni rus kundër Ukrainës e ka dyfishuar shqetësimin për ndikimin rus në Ballkanin Perëndimor, dhe rusët nuk e kanë humbur kurrë një mundësi për të shfrytzuar vizionet në rajon dhe për të rritur ndikimin e tyre. Tani që Rusia është përqendruar në Ukrainë, tani që Rusisi ka rënë reputacioni duke kryer këtë akt agresioni, mendoj se kemi një mundësi për ta nxjerrë Rusinë nga Ballkani Perëndimor dhe të heqim ndikimin e saj të mbetur. I do think we have an opportunity here to push Russia further out of the Western Balkans and remove their remaining footholds. Mr. Kupçan, Zoti Kupçan, me që jeni ekspert në këto fusha, doja t'ju bëja një pyetje shumë të drejtë për drejtë. Serbia dhe Rusia, marrëdhëniet e tyre të mira dhe të ngushta, ekonomike, ushtarake, por edhe diplomatike. Sa shqetësues është ky kombinim nga këndvështrimi juaj, Zoti Kupçan? From your perspective, sir. Well, there are historic, cultural, religious links between Serbia and Russia. Russia has maintained... Ekzistojnë lidhje historike, kulturore dhe fetare me Serbisë dhe Rusisë. Rusia ka ruajtur një terren në Serbi përmes komunitetit të saj të inteligjencës, shitja armësh dhe lloje të tjera lidhjesh. Mendoj se trajektoria është ajo në të cilën Rusia, me kalimin e kohës, do ta humbë ndikimin në Beograd dhe në të cilën e dim ku do të përfundojë kjo histori, në integrimin e të gjithë gadishullit të Ballkanit në Evropë dhe në këshillat e Atlantikut. Kjo është fqinjësia në të cilën ndodhet Ballkani. Është një rajon i rrethuar nga BE-ja dhe NATO-ja, ndaj mendoj se është vetëm çështje kohe para se Rusia ta humbë ndikimin e saj të përgjithshëm në rajon dhe sinqerisht, tani ka shumë ngarkesë. Ka shumë probleme me Ukrainën, sa dhe nëse i kanë humbur burimet energjie, do të merret me çështje të brendshme në Kaukaz dhe në Azinë Qendrore. Me kalimin e kohës, mendoj se do ta shohim Rusinë jashtë Ballkanit, përfshirë dhe Serbinë. And to the degree it has any energy resources left over, it's going to focus probably on issues closer to home in the Caucasus and Central Asia. Over time, I think we will see Russia closed out of the Balkans, including Serbia.
Nonetheless, Mr. Kupchan, Megjithatë, zoti Kupchan, shumë analist politik në Serbi po këmbgulin se ka antar të organizatës paraushtarake Wagner ose organizata të tjera ruse që po trajnohen dhe stërviten në Bosnje. Kështu madje deklaroi ministri i jashtëm bosnjak. Por shumë analist politik në Serbi thonë se Rusia dhe Kremlini qëndrojnë madje edhe pas sulmit terrorist që ndodhi në pjesën veriore të Kosovës. Pra qartazi, Rusia është shumë e interesuar të fillojë një luftë tjetër në Balkan për ta larguar vëmendjen nga ajo që po ndodh tjetër kund, apo në agresionin e saj kundër Ukrainës. From what is happening elsewhere in the border with Ukraine or its aggression against Ukraine. Well, it would not surprise me at all if we Nuk do të habitesha as pak nëse konfirmojmë se ka operativ të Wagnerit në Republikën Serbe ose në vetë Serbinë. Kjo do të ishte në përputhje me operacionin e Rusisë atje, me përdorimin e kësaj njësie mercenare për të nxitur të lashe jashtë vendit. Ne e dim nga historia se rusët sumbin asnjë mundësi. And we know from history that the Russians don't miss an opportunity E drejt. to try to set the region back. They tried to block Montenegro's accession to Dhe NATO. përpiqen të frenojnë rajonin, përpiqen të bllokojnë hyrjen e Malit të Zi në NATO, u përpoqën të ndalojnë marrëveshjen mes Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë për emrin e saj. Përgjithsisht duan një rajon të përçar dhe drejt paqëndrueshmërisë. Kjo është një nga arsyet për të cilat duhet të parandalojmë suksesin e Rusisë në këto përpjekje. Mendoj se po ndodh pjesë, hap pas hapi, por është një nga arsyet kryesore për të cilat duhet të shohim Kosovën dhe Serbinë ta kalojnë vijën e mbarimit. Do të shuante një nga problemet kyçe. Across the finish line because it would remove one of the key issues Absolutisht. that Russia continues to Që Rusia vazhdon ta përdor për të manipuluar Serbinë për të ruajtur ndikimin e saj. sustain its influence. Mr. Kupchan, Zoti Kupchan, më kujtuat një lajm të fundit që e lexova vetëm para pak orësh. Ministria e jashtme e Republikës së Gjermanisë, Annalena Baerbock, tha saktësisht fjalët që ju sapo përmendët. Serbia nuk duhet të vazhdojë të ulet në dy karrige. Është koha të vendos. Dhe ajo akoma nuk po vendos. Pyetja ime për ju është, apo tregohen Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian shumë të butë në qëndrimin e tyre ndaj Serbisë, shumë tolerant, po përpiqen të vënë paqen në vend që të mbajnë një qëndrim të ashpër ndaj një vendi që, siç e tham, nuk po kalon katarsis dhe po krijon kaq shumë probleme në Ballkan. problems in the region. Well, you know, Mr. Vučić, Zoti Vučić është një politikan I talentuar. Absolutisht e vërtet. you know, he tells one audience what they want to hear and then the next audience I tregon publikut atë që do të dëgjoj, publiku tjetër I thot të kundërtën sepse këto mendon ai se duan të dëgjojnë. Është si një kameleon dhe përpasoj, mendoj se ka qenë goxha I suksesshëm, goxha I talentuar. A duhet të tregohet më jashtë për perëndimi me të? Po, ka mundësi, por mendoj se do presion nga të dyja palët. Presion mbi Prishtinën, mbi Beogradin, rezultate të vazhdueshme dhe të përhershme që dy udhëheqësit të bëjnë zgjedhje të vështira. Padyshim që Kurti dhe Vučići kanë në opozitë të brendshme, duhet të bindin elektoratin ta mbështetin normalizimin, por mendoj se interesi më I gjerë I Kosovës, interesi më I gjerë I Serbisë, interesi më I gjerë I komunitetit ndërkombëtar është që kjo detyrë vështirë duhet të kryhet. normalization. But I do think that in the broader interests of Kosovo, the broader interests of Serbia, the broader interests of the international community, this hard work must be done. You reminded me of Më kujtuat një citim tjetër I cili mu duk ma gjepsës nga një analist politik serb, zoti Kupchan, I cili nënvizoi. Plagosja e policëve të KFOR-it nga banditët serb në Zveçan në qershor, sulmi terrorist në Banjsk, pranimi I asociacionit nga kryeministri Kurti e ka ndryshuar rrënjësisht perceptimin që ka Vučići në perëndim. Dhe tani, nga zgjidhsi I problemit, ai është bërë vetë problemi. Jeni dakord ju me këtë konstatim? And I sort of was regretful. Po, u pendova që në fillim të vitit perëndimi filloi ta shite Kosovën si problem. Pikërisht. And I think Kurti did make some mistakes by doing things that were Mendoj se Kurti bëri disa gabime, ka bërë gjëra që perëndimit janë dukur të panevojshme dhe provokuese sepse në këndvështrimin e gjerë, Serbia është problemi, jo Kosova,
Serbia është vendi që duhet të pajtohet me të kaluarën e saj dhe të marrë vendime të vështira për njohjen dhe jetesën paqësore për krah Kosovës. Mendoj se po, tani që Kurti ka marrë vendimin e vështirë për ta pranuar gjërësisht asociacionin e komunave serbe, topin e ka gjykata e Beogradit. Aty duhet të jetë. Kjo u mundëson Shteteve të Bashkuara dhe BE-s të ushtrojnë presion mbi Vučićin, që në mendjen time do të jetë thelbësore për ta bërë të ecë përpara. And that's where it should be, and that enables the United States and the EU to put pressure on Vučić, which in my mind will be essential to getting him to move forward. Zoti Kupçan, kur po diskutoja me shumë miq të mi që do t'ju intervistoja juve, sidomos ata që jetojnë në Kosovë, më kërkuan t'ju bëj një pyetje. Çfarë mendoni zoti Kupçan, sa e rëndësishme është Kosova për interesat strategjike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan dhe Europë? Well, I think that had we had this conversation a few years ago, Franco, I would have said, well, you know what, it's not really on the... Mendoj se po ta kishim bërë këtë bisedë disa vite më parë, Franco, do të kisha thënë, a e di çfarë? Ky s'është më synimi, sepse SBA-ja është e shqetësuar nga fuqizimi i Kinës, nga lufta në Ukrainë, por edhe në Washington ka administrata shumë atlantiste, një president që ka kaluar shumë kohë në Ballkan. Spent a lot of time in the Balkans. Një ekspert i vërtet në rajon. Is America's best partner. Në përpjekje për të kuptuar që Evropa është partnerja më e mirë e Amerikës, si pasojë, mendoj se është një urgjencë e ripërtërirë në Washington për rëndësinë e Ballkanit, për nevojën për të finalizuar një paqe të qëndrueshme në rajon. Pra të paktën tani për tani keni sekretarin e shtetit, Lincolnin, presidentin Biden, Jake Sullivanin, aktorë që janë shumë të përqendruar në rëndësinë e rajonit dhe mendoj se kjo është pozitive për Kosovën. Pyetja ime e fundit për ju, zoti Kupçan, nëse kjo administratë ndryshon me zgjedhjet e ardhshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a prisni një ndryshim në trajektoren që ka politika e jashtme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës, Serbisë dhe Ballkanit? It's difficult to say in part because we don't know where Donald Trump, if he... Është e vështirë të thuhet pjesërisht sepse ne nuk e dimë nëse Donald Trump, presidenti i mundshëm i ardhshëm, do të zgjedhë politikën e jashtme amerikane apo demokracinë amerikane. Është interesante të theksojmë se edhe gjatë presidencës Trump kishte angazhim të qartë dhe të vendosur për Kosovën, u bën përparime drejt normalizimit ekonomik. Mendoj se nëse ka ndryshim pushteti në Washington, ky do të vazhdojë të përpiqet ta mbarojë punën dhe ta çojë Kosovën dhe Serbinë përtej vijës së mbarimit, të sjellë përfundimisht paqe të qëndrueshme në Bosnjë-Hercegovinë më gjerë dhe në rajon. Kosovo and Serbia across the finish line and to ultimately bring stable peace to Bosnia-Herzegovina and the broader region. Dhe dua t'ju falenderoj përzemërsisht zoti Kupçan për kohën tuaj që ndat me ne dhe për pikpamjet tuaja gjithashtu. Është privilegj që ju kisha në programin tim. Ju faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën, më pëlqeu shumë biseda. Shumë faleminderit. Nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.